Porti i Durrësit dhe më i madhi në vend, e kam pyllur 4 mujorin e parë të aktivitetit të ti të përpunimit të madhrave me një rritje, krasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, këtë e bëjnë të ditur burime pran APD. Gjatë 4 mujorit janar-prill të këti viti në portin e Durrësit janë përpunuar afro 1.4 milion ton madhra të ndryshëm, duke regjistruar një rritje prej 16% krahasuar me periudhën janar-prill të vitit 2020. Edhe muaj i maj mësohet se ka shënuar rezultate të mira pune. Vetëm gjatë të hënës së kësaj jave janë akostuar 4 anije tregtare me mallra të llojit skrap, qimento, lamarin e të tjerë. Si pas të dhënave të sektorit të statistikave, gjatë 3 muajve në portin e Durrësit u përpunuar 971.420 ton mallra gjisej, ose 12% më shumë se njëjta periudhë e vitit të kaluar. Nga statistikat portuale, mësohet se gjatë përpunimit në terminale të 166 anijeve dhe 214 trageteve janë shkarkuar dhe ngarkuar 105.000 ton mallra më shumë se viti i kaluar. Nga mallrat për eksport, pije në sy qimento, ndërsa në listën e mallrave të importit ka patur rritje të volumit të plehrave bujqësor, hekurit për ndërtim e të tjerë.